Ornela Ndoka është stërmbesa e At Gjergj Fishtës, e cila ka marrë iniciativën që të mbajë hapur dyert të shtëpisë së Fishtës, e cila u restaurua muajt e fundit, por për çeshtje administrimi u mbyll. Tashmë në këtë shtëpi vizitoret kanë mundësinë që të shohin nga afër botimin e parë të lahutës së malësisë, por edhe shumë veprat e tjera. Ornela tregon se vizitoret në këtë shtëpi nuk kanë munguar edhe në kohët kur kjo ishte shkatruar, por tashmë ajo shpreson që numri i tyre të rritet. Është e rëndësishme që shtëpia të qëndrojë hapur për vizitoret në mënyrë që të mos zhduket historia dhe gjurmët e një prej personaliteteve më të shuara të vendit tonë.